komarrëshje të cilat janë publikuar në media, ndonëse nuk kanë qenë publike. Mirë po, kjo marrëshje është fort zyrtare edhe është në një moment vendimtar politik. Kjo marrëshje në të cilën shpiket të këfjallësh i Kosova dhe Rjore dhe thuët që atje nuk dërshkoj FSK-ja pa të akordin para prak me këforin, që asë nuk mori miratin para prak nga institucion dhe Kosovës dhe asë më pastaj nuk u informua Kuvendi Republikës Kosovës, tregon fakt që zajednica edhe shkëmbimi teritorial nuk janë dy gjërat ndryshme. Kjo marrëveshje tregon këtë gjë. Të them drejten, pak e kemi anticipuar këtë gjë kur pa dal ideja shkëmbimit teritorial. Sepse në momentin kur liderët politik flasin për territore, pa dyshim se aty është edhe ushtria në pyetje. Pas kemi pasur një zbrapsje të një anshme me 9 prill 2013. Dhe natyrisht që në këto dy vite kur qarkullon të ideja e shkëmbimit teritorial, kjo e pas ka pasur një zanafil diku. Dhe kjo zanafil është zyrtare, është shtetërore, por edhe sekret.